Ambasada e Arabisë Saudite në vendin ton ka përkujtuar 85 vjetorin e ditës kombëtare të Arabisë Saudite me një pritje ku morën pjesë personalitetet e larta të politikës shqiptare, ambasador, përfaqësues të jetës ekonomike dhe media, si dhe përfaqësues të komuniteteve fetare. Arabia është një ndër vendet më me influencë në botën arabe dhe islamike, ndërsa lidhjet mes dy vendeve tona kanë gjetur mbështetje nga mbretëria arabe dhe përfaqësuesit më të lartë të politikës shqiptare. Financimet e Arabisë Saudite në vendin ton kanë qenë të shumta, veçanërisht në infrastrukturë. Megjithatë, mbetet me interes ndërtimi i marrëdhënieve të reja ekonomike dhe zgjerimi i bashkëpunimit në fusha me interes të ndërsjellë. Në fjalën e rastit, ambasadori i Arabisë Saudite në Tiranë, Talat Salem Raduan, u ndal në marrëdhëniet e shkëlqyera mes dy vendeve tona. Ai u shpreh se kjo festë është kujtuar edhe gjatë viteve të kaluara në Shqipëri, duke vlerësuar kështu mikpritjen e shqiptarëve dhe marrëdhëniet miqësore mes dy vendeve. Ai vuri theksin në intensifikimin e rritjes së shkëmbimeve tregtare dhe investimeve saudite në Shqipëri. Po festojmë ditën kombëtare të mbretërisë Arabisë Saudite, për vjetorin e themelimit të mbretërisë sonë. Kam kënaqësinë që në këtë ditë të shënuar të vlerësoj si unike marrëdhëniet që ekzistojnë ndërmjet mbretërisë Arabisë Saudite dhe Republikës së Shqipërisë. Vlerësoj gjithashtu faktin që qeveria shqiptare na i ka lehtësuar punët. Marrëdhëniet tona të bazuara në mirëkuptim reciprok shpresojmë që të zhvillohen edhe më shumë në të ardhmen, me më shumë bashkëpunim në të gjitha fushat. Nënvizoj njëkohësisht angazhimin tonë rigoroz për ndjekjen e një agjende ambicioze për zgjerimin dhe thellimin e bashkëpunimit në të ardhmen në të gjitha fushat me interes të ndërsjellë. Shpresojmë që të dy vendet të kenë një të ardhme të ndritur. Arabia Saudite është një ndër qendrat më të zhvilluara në botë, e pasur me burime natyrore dhe rezerva të mëdha të naftës. Gjithashtu ajo renditet në vendin e 4-të në botë për shpenzime vjetore ushtarake pas SBA-s, Kinës e Rusisë. Arabia Saudite është duke ndërtuar 6 qytete ekonomike, si dhe ndërtesën më të lartë në botë që quhet Kingdom Tower, e cila do të jetë 1 km e gjatë. Kjo kull mendohet se do të kushtojë rreth 1.3 miliard dollar e pritet të përfundojë në vitin 2018. Arabia Saudite njihet ndryshe si epiqendra e botës islame. Për besimtarët musliman, ky shtet është mjaft i dashur, pasi aty janë të përqendruara Mekka dhe Medina, dy vendet ku kryhet peligrinazhi i haxhit. Çdo vit me miliona besimtarë nga gjithë bota ushtojnë Arabinë Saudite për të kryer haxhin, duke ndikuar kështu drejt për drejt në rritjen e zhvillimit ekonomik të këtij vendi.